Edhe si vjet, Drejtoria Arsimit në Ferizaj kam bështetur studentët duke ofruar bursë të gjithë aplikuesve. 751 student do të përfitojnë shumën prej 500 eurove, ka treguar Drejtori Arsimit në Ferizaj Afrem Labjani. Është viti 3 që ne po financojmë apo po subvencionojmë të gjithë aplikantët studentët që kanë aplikuar për përfitimin e bursës, së cila është një konkurs i rregullt çdo vjetshëm në Drejtorinë e Arsimit. Duke pasur parasysh pandemien, pastaj duke pasur parasysh kohët e fundit edhe inflacionin, ngritjen e çmimeve të vazhdueshme, e kemi pa të arsyeshme që të gjithë aplikantët, të cilët kanë aplikuar edhe para dy viteve, edhe vitin e kaluar, por edhe këtë vit, t'i subvencionojmë ashtu siç parashihet edhe në rregulloren bindore në bursave, ku çdo student i aplikant do të jetë përfitues në 500 euro në vit apo 50 euro për muaj. Në bazë të mbledhjeve apo bazë grumbullimit të aplikacioneve të cilat i kemi bërë deri tani në si drejtori komunale arsimit, e kemi parë se janë duke kanë aplikuar mbi 738 student, të cilët tani tutje do të jenë përfitues të gjitha të përfitues i bursave. Nga vitin e vjet është numri dhe kuptohet se komuna e Ferizaj është një komunë e madhe ku ka numër të madh studentëve dhe duke pasur parasysh edhe ndihmën të cilën ja kemi ofruar ne si komunë, gjithsesi Drejtoria e Arsimit në bashkëpunim me kabinetin dhe me Drejtorinë e Financave, atëherë numri i aplikantëve këtë vit ka qenë shumë më i madh se sa viteve të tjera, por pavarësisht kësaj, ne kemi vendosur që edhe këtë vit të subvencionojmë të gjithë studentët aplikues. Ne po besojmë se gjatë kësaj jave do të fillojmë me shpërndarjen e mjeteve për të gjithë studentët. Edhe këtë herë u përkrahën vetëm studentët e nivelit bachelor, por drejtori tha se fokusi drejtorisë janë edhe studentët e nivelit master. Ne mund të potencojmë se ne kemi subvencionuar vetëm studentët që janë të nivelit bachelor, duke përfshirë të gjitha drejtimet pa dallime, ndërsa sa i përket niveleve master dhe niveleve të tjera më të larta, nuk kemi bërë ndonjë hap të veçantë këtë drejtim, por kjo nuk do të thotë se nuk jemi duke menduar për këtë çështje, e sidomos për kuadrët të cilët janë me deficit. Në fakt vin kemi kuadër deficitare, sidomos nga lëndët e shkencave eksakte dhe do e shumë se si do të jetë nga viti ashëm. Po besoj se ideja ka qenë dhe ideja do të elaborohet akoma më tepër në këtë drejtim, mënyrë që të stimulojmë pastaj të rinjët tanë, gjithsesi nxënësit tanë, të cilët përfundojnë klasën e 12 të shkojnë në shkencat eksakte, por pastaj të vazhdojnë edhe tutje, qoftë me master, qoftë me doktoraturë. Prandaj duke pasur parasysh deficitet në lëndë të caktuara apo në drejtime të caktuara, ne do ta shohim mundësi pastaj të subvencionojmë edhe nivelin master, por pse jo edhe nivelin e doktoraturës, duke mos përjashtuar këtë që kemi bërë përmes subvencionimeve që ka bërë qoftë kabineti kryetarit apo qoftë edhe drejtoria e kulturës. Por si drejtoria e arsimit në vazhdimsi jemi fokusuar te niveli bachelor sepse edhe numri është shumë më i madh dhe kërkesat me siguri janë më të mëdha, duke pasur parasysh edhe elementin tjetër që ata të cilët vazhdojnë në nivele më të larta me siguri se do të kenë mundësi apo kanë mundësi ekonomike më tepër për të vazhduar tutje. Vlera e përkrajes nga komuna për studentët kap shumën e 1 milion eurove.